Allahu Azza wa Jall porosit Kurani Kerim që të përqëndrohemi në rrugën e drejtë. Dhe këtë lutje ne e përsëritmi në çdo rekat të namazit. Që i thejmë Allahu Azza wa Jall Ihdina s-sirata al-mustaqim. O Zoti i Madh, na përqëndro në rrugën e drejtë. Dhe gjithashtu Allahu Azza wa Jall porositi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të përqëndrohet në rrugën e drejtë. Thot Allahu në Kur'an i Kerim: "Fastaqim kama umirt." Përqëndrohu në rrugën e drejtë siç je urdhënuar. Ti o Muhammed, wa men taba ma'ak. Dhe me edhe ata që janë pendu me ti. Dhe thotë Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim: Fastaqimu ilaihi wastaghfiru. Përqëndroni në rrugën e drejtë dhe kërkoni falje prej Allahut Azza wa Jall. Derisa Allahu Azza wa Jall premton mirësi në dunja dhe ahiret për të gjithë ata që përqëndrohen në rrugën e drejtë. Thotë Allahu në Kurani Kerim: Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ata të cilët e publikuan besimin e tyre dhe than se Allahu është Zoti jon, e pastaj u përqendruan në rrugën e drejtë, s'ka frikë për to dhe s'ka brenga. Ulaika ashabul jannati khalidin fiha jazaan bima kanu ya'malun. Këto do të jenë banorët e xhennetit të përhershëm në ta, si shpërblim për veprat e tyre të cilët i kanë bënë gjatë jetës së tyre. Megjithatë, vëllezër të ndershëm, a do të thotë që çdo kush që ozohet në rrugën e drejtë mund të qëndron deri në skaj të rrugës së drejtë, siç përshkruajti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Pejgamberi Allahut një ditë prej ditë dhe vizatoj një vit të gjatë, dhe për skajnë dhe vizës e gjatë vizatoj disa vizat të shkurt. Dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'u. Kja është rruga ime, përqëndroni në ta dhe hecni. Wa la tattabi'u subul, keni kujdes nga qërsokakt, keni kujdes nga devijimet. Atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me gjithë të vërtetë që i transmeton Imam Buhariu, thot: Walladhi la ilaha illa hu, pasha atë që s'ka të adhëruar me të drejtë pos Allahu Azza wa Jall. Ndo njëri prej jush vepron vepra të xhennetit deri në thuaj se në qastet para fundit të ti, pastaj devijon. Vepron dhe vepra të zjarit dhe hin në zjar. Në transmitim thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Inna ar-rajul la ya'malu az-zaman at-tawil. Ka një njeri që gat punon veprat e xhennetit. Me pas vdek në atë periudhë do të ketë qenë banori maroni xhennetit. Fa yasbiqu alayhi al-kitab. Vën përcaktimi i Allahut. Vën përcaktimi, caktimi i Allahut. Dhe vepron në vepra të xhenemit dhe hin në ta. Kjo që i ka frikë të parë tonë. Para të bo muslim el khaulani kur bante namaz, namaz note gjatë jip të selam dhe thonde: Inna me la malu bil khawatim.
veprat në konsiderat të Allahu Azza wa Jall janë si pas përfundimit e jo si pas fillimit. Ka shumë njerë si e fillojnë këtë rrug, me gjitha ta nuk mund të qëndërojnë në këtë rrug. Për shkak, për shumë shkaqe që të ti përmenmi në këtë hitbe dhe në hitbe të arshme, që të tregojmë se si Allahu Azza wa Jall dhe pejgamberi Allahut na mëson të që të përqëndërojmë në rrugën e Allahut, duke kërkuar ndihmë prej Allahut Azza wa Jall.